E kemi thënë dhe stërthënë që fenomeni i momentit është fituesi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri këtë edicion, Gjesti. Pasi rrëmbeu çmimin prej 100.000 eurosh nga spektakli, ai tani më është një nga personazhet më të komentuara në mediat rozë. Por përveç Gjestit, edhe familja e tij u bë mjaft e komentuar, por sidomos nëna e tij me deklaratat e saj virale. Por së fundmi, ka qenë vetë motra e Gjestit e cila ka ndarë disa pamje të nënës së saj. Dhe na duhet të themi se paraqitja e nënës së Gjestit i ka befasuar të gjithë në TikTok, duke marrë mjaft komente pozitive. Në foton e publikuar, vëmë re se motra e Gjestit ka një ngjashmëri të frikshme me nënën e saj. Na duhet të rikujtojmë se Gjesti tani më ndodhet në koncerte anembanë botës dhe që prej përfundimit të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, ai ka qenë mjaft i angazhuar si me projekte, po ashtu edhe me koncertet e tij. Na duhet të rikujtojmë se lidhja me Egli Takon mbetet akoma enigmë për fansat, duke mos deklaruar asgjë në lidhje me ata të dy. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.